Të shikon Juela, kështu për me, jo Rogerca. Kujt i kishe propozu? A se po bëj shaka tani ama. Po, dhe po për me bo show, për Unë darsëm. vdes. Unë ta thash realisht atë që mendoj. O, Mu më pëlqejnë moj. kështu trupat O, e drejtë, si idiote. po puna jote. O, idiote, mbylle. Ua, si ofendo. Po shumë dritë. Shakibe te Po, qa thu, më? Se unë i thash, je i keqi. U emocionove ti? Imagjinoj një fjalë të mirë, thash, më thotë i idiote. U emocionove ti e? Ma e më, o O i Izet. disa, tash i Më çoj kisha, trupi krejt. ja kisha për borxh me më thënë iko idiote. Mi Pa dhe qo, më Unë i ro. thash, më pëlqen trupi jot i drejtë. O, plumbi verdh, mbylle. Plumbi. Si që të thash, Roz, gazetari Roz ofendon një femër. Me su kusu kusu. Gazetari Roz ofendon një femër. Gazetari Roz, Artan Kola. Artan Kola, titulli për, i, qëre titulli i artikullit? Qëre titulli i artikullit? Skandal, dy pika. Artan Kola nuk di alfabetin e gjuhës shqipe. Pik. Shëndriti, gazetari Roz që është komplet i zi. Ndarje Ata ka përsu dhe shtash, ata Shkojna me kartonin ato. e showbizit A shkojna me shqiptar. kartonin ato. Se që kishte thonë për ta nisin që Miri komenton ti. rregullon mikrofonin. Se që kishte thonë. Dhe forta është që portali vetë ka emrin Tepsia. Ky se si e ka marrë nisin e ky. Ky vetë. Me gojën e vetë. Kështu thonë pra se te Shpella ka thënë që kam beef me Briket. Alo, jeni në shpellë. Apo, jo, s'është më beefi. Në shpellë jeni, s'kam një gjanë. Pash zote na e zgjodhe problemin e Po. fustanit që Brikena pati me kunatën. E ka po jashtë. E ka vënë në dyshim O shpërthime, në zgjodhe qoftë se problemin e misi i fustanit. Brikenës ka qenë i merituar apo jo? Shumë gabim. Po e di sa ti ke Po qenë Roger, jashtë, s'ke pa. shifemi, Si? Ti a ke qenë jashtë? Po dhe ne kena qenë jashtë më. Jo, ti s'ke qenë. Se s'kena lind të mrejna, o, o Tani ti. atëherë qysh po flitni me muhabetet shpellës dikujna? Ore kena qenë Po ma jashtë. thot Miri. Po ja them unë. S'do të thotë që mirë e ka sa? Po ja them unë, o zotëri, ma se thot s'kena Miri. lind të mrejna ne, kena qenë ne Ani, jashtë. ani mirë shumë. Kur dilni jashtë e hulumtoni ma mirë. Atë thuj. Po shpërthim, si ke ka ndaj Mirit, a di në gja për Mirin jashti? Mu më pëlqen shumë trupi A shpërthim. shpërthim, Ja është i rrit për më vonë. Di për të gjithë. a shpërthim. Për të gjithë kam informacione. Unë e di se di për të gjithë, po unë t'i jap përgjigjet. Mi thuj që di. Po nuk më intereson. Unë Shpejt, un jap, kom marrë me jap. lujt mrena shtëpisë, jo me sanet Hajde, jashtë. shpejt. Ku e ke ato timpanat çaj Jap çon ato? unë, bëj pyetje pikante Filloj. që bëj unë robë. Nuk më intereson. Ah, okay, pra kjo është diferenca. Po le pra këtë presionin Unë me me lojtarët e lumë. tjerë. Groshe. Kjo është diferenca pra. Shko bëj pyetje tanit, ose Miri. Vërtet. Je gjigant. Respekte. Mos bën me pa tjetër që ta bën ai ditë pa Arushi dashje. Polar vjen këtu me bë pyetje. Ja, Pyetje të do ta pinguina, që gjej më për thumi një javë bën Arushi Polonar. Polar, 50 herë në ditë. Ore e meriton misin, moj. Le qa themi ne. Le qa ka thënë shpërthimi. Shpërthimi e ka më drejt. Shpërthimi. Ndriti, Me institucionin ke probleme, po jo si do drejt për i drejt me misin. Absolutisht, jo, jo. S'ka Unë nuk e s'ka di. dert të disa, Me mos tani. institucionin. Okej, bukur. Nuk Dhe ka mënyrën dert si të disa. funksionon institucioni. Shpërthimi, shpërthimi si do jyte në lojë. Duke nda Gazetari, ja, me Selin to lajme nga kështu. Miri. Roz. Po është zotën, ku e kena lobin? Lobi, o, ku e? Se Lajme për Brikenën, se për Mirin, a? Ja, Po unë Mirin. s'dal mis o ti. Briken. Synimet që ja vë vetës si qoj deri në fund. Unë nuk dal mis o ti Kena Briken. arritur Roger Ti nga pe këtu i thash mis ki me dal, pe Big Brother veç Ja, mis ka mis met me nuk- dal. Mis nuk dal. Në mënyrë tjetër s'ka met me dal, ty veç Mis si nuk mis. dal unë, kujdes Briken se bën gabim. Vajzë tradicionale. Të lutem djalë, jo, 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 jam vajzë tradicionale, dil nga krevati im. Respekto hapësirën time. Kujdes. Me të folin që atë dojnë. Faleminderit. Nuk kam marrë Kujdes këtu Briken se të- bën gabim kur thua do dalësh mis. Briken, Nuk ka këtu me prish imazhin. ke fillu, ke fillu Kam me ardhur zgjeru këtu. fjalorin, po me gabime. Ja hedhi prap Nikolës tash ja bë. Ua, Po lene më paj zotin më burr. Që se do pastroj të jemi, çka ke? Une? Unë i kështu që po bëj këshillojnë është për mos më bë asgjë gjatë dramë.